بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد. Allahun Azza wa Jalla lavdërojmë, ata falenderojmë, vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Kërkojmë mbrojtje të Allahu Azza wa Jalla nga tek e shpirtave dhe veprave tona, atë të cilën e udhëzon Allahu me mirësinë dhe urtësinë e tij, nuk ka kush që humb, ndërsa atë të cilën e lën në humbje me drejtsinë e tij, nuk ka kush që udhëzon. Dëshmoj se nuk meriton të adhurohet askush me të drejtë përveç Allahut, i cili është një dhe nuk ka shok e ortak. Dëshmoj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguari i tij, paqja, mëshira, bekimet e Allahut Azza wa Jall qofshin mbi të, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij besnik dhe mbi gjithë ata të cilët e përcjellin në rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Edhe sonte me lejen e Allahut Azza wa Jall do të vazhdojmë me ligjëratën e radhës që ka të bëjë me shpjegimin e 3 parimeve apo 3 pyetjeve dhe përgjigjeve të natës së varrit, se kush është Zoti jon, cila është feja jon dhe kush është pejgamberi jon. Dhe praktikisht kemi ardhur në fund, domethënë, të këtyre ligjëratave. Kam menduar që sonte do të jetë ligjërata e fundit, po si duket sonte nuk do të mundi me përfundu, do të na mbetet një ligjërat për javën e ardhshme. Dhe jemi ndalë ligjëratën e kaluar më konkretisht te vdekja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe kemi folë për trishtimin që ka kapluar, domethënë, banorët e Medinës me vdekjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe kemi thonë atë që ka thonë Enesi, se atë ditë kur ka ardhur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në Medinë ka shndërrit çdo gjë. Mirë po edhe ditë që ka ndru jetë është rësuar çdo gjë në Medinë. Bile kam thënë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar se kur kem njeriu në këtë botë sprova dhe të lashe, atëherë të kujton vdekjen e tij, vdekjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që më lehtësu dhe më ngushëllu veten se nuk ka çështje më të rëndë që i ka ndodhur umetit se vetë vdekja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Masi ndej kemi marrë 2 mesele që i ka cekur autori. Ajo është se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka vdekur, mirë po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka vdekur duke plotësuar misionin e tij, duke çuar emanetin e tij në vend, edhe për këtë edhe ne dëshmojmë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka kryer në formën më të mirë të mundshme, domethënë emanetin me cilën është ngarkuar që me e përcjell këtë mesazh hyjnor të njerëzimit mbar. Mirë po edhe përmes vdekjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e ka plotësuar këtë fe. E kur plotësohet diçka nuk ka nevojë me ushtu, se nuk mundesh me shtu vetëm se duhet me hiq diçka prej saj, ose në qoftë e shton diçka, kur është ajo e plot, vetëm thjesht domethënë ke bë diçka që është e kotë dhe nuk ka ndonjë farë domethënë logjike. E sidomos si në anal të çështja e risive në fe, edhe me shtu në fe, dhe kemi treguar se sa e rënd dhe sa vështirë është njeriu, masi asaj që ka thonë Allahu Azza wa Jalla, el-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, sa ja kom plotësu fen, ja kom plotësu begatin tim ndaj jush, dhe jam i kënaqur që feja juaj është Islami, pas kësaj dëshmie nga vetë Allahu se Allahu e ka plotësu këtë fe. E na kena marrë dhe hera tjera kur kanë treguar sa jehudia që ka ardhur më herë dhe ka thonë te ju ka zbritur një ajet, sikur të kish zbritur te ne jehudit e kishë marrë atë ditë festë, edhe e ka pyetur se për çfarë ajet e ki fjalën, e ka cekur këtë ajet, nga se realisht është plotësu feja. E ai njeri i cili sjell drejtsinë fe i ka 2 probleme, ose komë thonë që feja nuk është plot, e ka nevojë me plotësu me risitë e tina, ose realisht Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e pas ka tradhuar mesazhin e nuk e pas ka çuar emanetin në vend. E runa Zot të dyjat këto, domethënë janë kufër dhe nxjerrin njeriu prej Islamit. Mirë po me komptu ka herë shumtin e kësaj risisë fe,
do të më kuptuat, ndoshta nga herë edhe për shembull, dhe kena përmend shumë shembuj, njëri prej tyre shembulli Malikut, Malik ibn Anas, njëri prej dietarëve të Medinës, i cili domethënë njihet si themeluesi i mëdhëbit Maliki, mirë po njihet si dietar i sunetit dhe dietar i Medinës. Thonë ka një njeri dhe e ka pyet, i ka thonë, a bëjnë jetë me hi një hram për umra apo për haxh pe xhamisë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? Ka thonë jo, po bënë jetë prej mikatit. Mikati i Medinës është diku 20 kilometra pe xhamisë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, quhet Dhul Hulejfe. Po ka thonë, e çka ka të keqe këtu me mësën? Ka thonë, po them shko atje. Po thot, aje ka logjika e tina, ma mirë është në xhaminë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se ma vlerë ka xhamia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se mikati Dhul Hulejfes. Plus do më thonë që 20 kilometra, do më thonë faktikisht jam të e kaluar një ibadet, se faktikisht jam him me njetë. Edhe ai i thot, ki kujdes Maliko, se faktikisht kam rrezik për ty që me tu godit sprova, fitneja. Edhe ai tash thotë, çfarë fitne më godit mua, apo në disa hapje më pyetje, disa kilometra që i thojmë na apo në sene. Ama realisht njeriu kur të devijon edhe i shmonget sunetit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, realisht që kjo e gjen sprov, edhe që ka mundësi edhe më ndryshu fen, edhe mas udhëzimit me kalon devijim, e treguohet se ky edhe disa tjerë faktikisht disa bidate që i kanë shpikur, kanë qenë masandej atëherë në luftën kur kanë dalë kundër Aliut, pikërisht qita që e kanë nisë me kapak, hajtë se gjas është që kjo, hajtë se dhe më thonë nuk ka kurgjë që kjo, faktikisht masandej në rreshtue me Khawarijët dhe kanë sulmuar Aliun dhe ushtrin e tina. Këtë e kemi trajtuar në ligjëratën e kaluara, ndoshta nuk është rrugës tash me përsërit, jena në edhe të meselë që është shumë e rëndësishme. Ajo ka qenë çështja e vdekjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe kemi thonë se vdekja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka qenë si vdekja e njerëzve, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Ka thonë Allahu, ti ke me vdekur, edhe ata kanë me vdekur. Wa ma Muhammedun illa rasul qad khalat min qabli ar-rusul. Nuk është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam as vetëm se pejgamber, ka pas pejgamber edhe për atina. E nëse vdes apo vritet, ai do të kishte dezertuar, që faktikisht çështja e vdekjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është e njohur edhe nuk kontestohet te askush, për atë kur ka ardhur Abu Bekri që kam thonë se s'ka qenë në Medinë, ka qenë në Avali, edhe ka dëgjuar që ka ndodhur që ka vdekur pejgamberi, se më hien në dhomë tajshes vajzës së tina, ka çluar fytyrën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka puth në ballë mes dy syve, ka thonë i bukur ke qenë i gjallë, e i bukur je i vdekur ja Rasulullah, e ke shiu atë vdekjen që ta ka shku Zoti s'ke me vdek mas saj pune. Realisht që vdekjen që gjithë njerëzit kanë me shiu, edhe ti pas ke shiu, e nuk me pas vdekje, domethënë për ty, nga se realisht njerëzit do të ringjallen dhe do të shpërblehen pejgamberi dhe pasimtarët në xhenet e të tjerë në vendin tjetër. Mirë po, ka disa fraksione të devijuara që dojnë me thonë se, domethënë vdekja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk është vdekje plot, mu da shpirti për i domethënë trupit, e pratë e gjenë një farë dere mundohen me gjetë, se thash herën kalum kanë thonë është se ai që do me peshkunu i trupullt, se nuk ka argument në të, po thonë një, përderisa Allahu ka thonë për shuhedat se janë të gjallë, domethënë në jetën e varrezave, atëherë dhe pejgamberi sa më është më i plotë se dëshmorët të shuhedat, edhe është i gjallë në jetën e varrezave dhe s'prish punë me shkue, me ju lut edhe me i bo do atina, edhe kemi treguar në këtë lidhje se kjo është e pavërtet, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është i vdekur dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk i dëgjon domethënë lutjet e tyre, edhe kështu kanë vepruar sahabët, kush prej tyre nuk ka shku pas vdekjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me kërku diçka te pejgamberi dhe te varri tina, as shërim, as fëmijë, as fat, as zgjedhje problemeve kështu me radhë, nga se kanë ditur se kjo çështje duhet më kërku vetëm Allahut azza wa jall dhe as kujt tjetër, se nëse kërkohet për dikujt tjetër, kjo është domethënë shirk që njeriu në nxjerr prej feje. Mirë po, këtu kena përfunduar, masandej autori ka folur në përgjithësi për çështjen e ringjalljes, përderisa ka përfunduar me vdekjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka folur pak për ringjalljen, edhe ka pas një arsye pse ka folur për ringjalljen. Se autori ka jetu dikon para 300 vjetë, 300 disa vite, edhe në kohën e tina, realisht është përhap pothuajse me të madhe
ajo çështja edhe të njerëzit që kanë pretenduar se janë musliman me mohu ringjalljen. Edhe tash edhe të ne fatkeqësisht ju e dini, domethënë edhe mojnë mend edhe unë kur kam qenë më i ri tash elhamdulillah, ndoshta ju vjen morë, ndoshta tash njerëzit kanë njohuri pak më tepër dhe nuk janë bash ignoranta, mu kam has kur kam qenë më i ri, kam dëgjuar shumë shpesh domethënë që çështën e ringjalljes, domethënë e kanë marrë si çështje, domethënë që ose diskutabile me pikpyetje ose edhe kanë mohu krejt. Edhe ka derën besa që ashtut, e që fatkeqësisht që kjo që e kem takuar ne në vendin ton, se duket e ka prek edhe kohën e autorit, edhe për atë e ka shfrytzuar rastin, masi ka fol për vdekjen e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, e ka lidh punën me ringjallje se pejgamberi sa më ka vdek, ne do të vdesim, mirë po jeta nuk përfundon me kaq, nga se ka ringjallje. Edhe gjithë kena më ringjall, mas jetës vorrezave, edhe kena me dalë për Allahut azza xal, edhe me dhënë llogaridhënie, që do të munduam shkurtimisht me i përmend disa gjëra, edhe pse i kemi përmendur, domethënë më herët. Mirë po të çështja e ringjalljes është edhe një çështje më rëndësi, se ndoshta kjo ka qenë arsye tjetër se pse ka përmend autorit. Se realisht çështjet që më shumë dhe ka trajtuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në kohën e Mekës, besa në Medinës me mushrik ka qenë çështja e tauhidit, çështja se kanë me adhuru. A me adhuru vetëm Zotin, a me marrë ndërmjetësues ata idhujt, ata putujt që i kanë pas secili dën çabe, dën shpeje, domon rrugëse kështu me radhë. Ç'kjo kon domethënë ajo fushbeteja kryesore, domethënë që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka pasur me mushrikët e Mekës. Mirë, po jo vetëm kaq. Problemin më të madh pas tauhidit që ka pas pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me mushrikët e Mekës ka qenë pikërisht çështja e ringjalljes, se a kanë më ringjall, a ka jetë për tejme, apo përfundon çdo gjë domethënë në këtë botë, e Allahu azza wa jall ka treguar për ta se ata janë pabesimtar, nga se realisht e përgënjeshtojnë Allahun, e përgënjeshtojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e ne dim që një prej kushteve të imanit, prej 6 kushteve është me besue në ditën e gjykimit dhe ringjalljen, dhe ai i cili nuk beson në gjë të tillë, realisht ai del prej imanit, e autori ka cekur ajetur za'ama alladhina kafaru alla yub'athu, pretendojnë ata që kanë bërë kufër se nuk kanë marrë ringjall, qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Gjithsesi keni marrë ringjall, edhe keni mu informu për atë që keni vepruar, nga se kjo çështje për Allahun azza wa jalla është fare, domethënë e lehtë. E thash, e kanë pas problem mas të hujtit mas shumëti, nga se Allahu e ka cekur në për shumë ajete, për i tyne ka cekur se bojnë be, që e thujmë na me ben më të madhe, që s'ku mu ringjalla që vdeket, dhe që e vdes. U aqsemu billahi jahda aymanihim, la yab'athu Allahu man yamut, bala wa'dan alayhi haqqa, walakin akthara an-nas la ya'lamun, dhe betohen me betimet më të mëdha, se s'ku mu ringjalla që vdes. Gjithsesi, është premtimi i Allahut azza wa jalla, është e vërtetë. Mirë po shumica e njerëzve nuk e kuptojnë. Pra thjesht, a ke po tash thojnë, a u kon dikush që me dita ka jetë për te ime? Po njëtën pyetjen e ke mundësi mja bo aty në, a ka dikush që ka vdek e ka po që s'ka kurgjoa? Qofse ti po na pretendon se na, në më thonë së të ka harqu kërkush me na kallëzu që pas ka ringjallje, ty kush të kallëzoj ty që s'pas ka ringjallje, a u dek dikush me të kthy me të kallëzu që deka edhe s'pat kurgjë pas dekesa. Duke ashtuar atë që kemi cekur dhe në ligjëratat të tjera, se dy çështje janë shumë logjike që tregojnë se ka ringjallje. Çështja e parë, se Zoti çdo gjë që ka kriju për një arsye, për një qëllim edhe për një urtësi. Edhe asë gjë në këtë dynjë nuk ka shkeleshka. As toka, as qejt, as njerëzit, as kafshët, as bimet, edhe e shet qysh funksionon kjo botë dhe qysh e ekuilibron Zoti gjërat, e shet që faktikisht çdo sen e ka me mos, me qëllim, kohën, vendin e caktuar. E çajo mërmenja këtë punë Zoti me e bë, me urtësi, me qëllim, me arsye, e këtë krijimi s'pas sa kur var qëllimi, domon veç po rrnej shumë si kash me hongër me pi dhe po vdes shumë, edhe s'ka kur gjë hiç as problem as dënima. Mon faktikisht urtësia
se çysh funksionon kjo botë tregon që nuk është e mundshme kjo punë me ndodh. Se çdo gjë pas ka arsye, vetë këtë krimi pas ka arsye. Kjo e para. E dyta ajo që kemi cekur në ligjërat të tjera është çështja e drejtësisë, se Zoti është i drejtë, këtë gjallësi e mund me drejtësi, edhe drejtësia ndonjëherë edhe nuk plotësohet këtë botë. Po njeriu bën keq, ka mundësi dënohet këtë botë, ama ajo që dënohet është pak një farë kaucione që ka mu dënue në xhenem. Edhe ka disa njerëz që kanë vrarë miliona njerëz, edhe dhe shohim këtë kasapin e Ballkanit, që ka vrarë kish i Jugoslavin me qindra njerëz, qindra mijë njerëz, e ka shpërngule, ka bë të llovije sa në fund ditë që po mendonin që përfundoi çdo gjë për ta. Po jo mër drejtësia Allahut Azza wa Jall ka më ardhur në vend, secili ka më marr hakun çdo fëmijë, çdo i pafajshëm që vdek, çdo jetim që omet, çdo grua domethënë vej, çdo njeri që ju ka koll shtëpia, e që shpërngul, secili ka më marr hakun te Allahu Azza wa Jall, se Allahu Azza wa Jall është i drejtë, e drejtësia tina ka më ardhur në vend, e drejtësia tina ka më ardhur në vend ditën e gjykimit. Këto janë argumente logjike që hiç mos me pas Kur'an edhe hadith e kupton këto dy gjëra. Ama Kur'an edhe në hadithe kanë ardhur çështja e ringjalljes edhe në forma tjera. Jenë cekur një 3-4 lloje të argumenteve, që i ka cekur Allahu argumente në Kur'an, e për tyne ka thonë është ai i cili ka mundësie me kriju një gjë nga asgjëja, me përsërit përzdytje është shumë lehtë. Sipas logjikës njerëzve, edhe pse për Allahun Azza wa Jall se hera e parë si e dyta, as njëna nuk është tillë, dyja janë njëjtë. Mirë, po sipas logjikës se si funksionon njeriu. Problemi ka herën e parë kur të bën, se të bën herën e parë, me bë dytën e tretën e kështu me radhë nuk e ka problem. Kjo është argument edhe këta ka cekur Allahu Azza wa Jall në surën Yasin, në faqen e fundit e ka cekur, domethënë kur njerëzit e bojnë atë pyetjen, qul me yuhyi al-idhama huwa ramim, wa qalu me yuhyi al-idhama huwa ramim, edhe kanë thonë njëri prej tyre që ka ardhur dhe ka marrë në jashtë, edhe ka ardhur te pejgamberi sëm, ka thonë e ringjall Zoti që ta mase që bo, domethënë gati që thëmë na, o tha bohi e plana. Allahu Azza wa Jalla ka thonë qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, kome e ringjall çaj që ka krijuar për herë të parë. Hiç mos e ki gale. Se nëse ka mujt me kriju herën e parë, madje e ka me kriju herën e dytë. Argument tjetër që ka cekur ajeti kuranor ka thonë, po ju pisheni që ju jeni si njerëz, jeni si një pikë në oqean, çaq të vogël jeni ju në krahasim me krijesa tjera, qoftë ato toka, e qej, e tash për çdo herë zbulohen galaktika, trupa qiellor, domethënë, siç e po thonë, Allahu alem ku ka fundin, edhe pse ka fund, padyshim, çështja e tokës edhe e qiellit. Në qoftë se Allahu e ka krijuar këtë tokë dhe këtë qiell me gjithë madhësi të madhe, a vështirë ka, domethënë me krijuar një njerëz që thash është si pikë në oqean, këtë argument e ka cekur edhe Allahu Azza ka thonë, awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin an yakhluqa mithlahum bala wa huwa al-khallaqul alim. A s'është ai i cili ka krijuar qiellin dhe tokën, i plot fuqishëm që me kriju përzdytje juve, po nga sa është krijues i plot dhe i dituri i pa kufi. Argumenti tjetër që ka cekur Allahu Azza wa Jalla ka cekur çështën e domethënë thatësisë tokës, mbimës që bën pasi që thjesht e ka plan domethënë tokën një lloj vdekje, që tash veç me marr shembullin jos në Sahare, po them tash çështën e dimrit, kur çdo të gjethohet, zbetet as kur hiç, e çet në farë në vjesht, edhe toka e mban kur bën shim pranver, domethënë mbin, e as ka mundësi Allahu Azza wa Jall, domethënë çat farën që ka në hadith vërtet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që realisht çdo njeri që vdes, trupi i tij domethënë tretet, përveç trupave të pejgamberëve alayhi salatu wassalam, apo kush dëm Zoti për krijesat të tjera. Mirë, për ka ardhur fundi i bishtit kurrizor njeriut, nuk e tret toka, nga se pejsoj në ringjallet se që ajo është një lloj fare, domethënë që Allahu Azza wa Jall e kthen ashtu siç ka qenë domethënë njeriu. Mirë, po kem shembull konkret, praktik, që realisht e shohim që toka, që i thojmë na, faktikisht o tha, o vdek, e çon Zoti shi, çon Zoti bereqet,
edhe faktikisht mbin si mos me kam pas kur farthatësie, atëra nuk ka mundësi Allahu xhel edhe mi ringjall njerëzit. Edhe argumentin e fundit që e ka cekur ajetet kuranore, edhe ajetet kuranore është çështja e çështjeve të prekshme që Allahu azza xhel ka cekur në ajetet kuranore x raste që Allahu azza xhel ka ringjall gjëra në këtë tokë. Hiç parë puna ringjallës më na ringjall nesër ditën e gjykimit. Ai ka thonë Ibrahimi alayhis salam, o Zot, am tregon ti mua çysh e ringjall të vdekurit. Ai ka thonë merri 4, edhe më thonë pullumba, ka ndërzogj, edhe më prej, e coptoj, edhe shkepin të na ont, edhe thirrë e kanë metar këtë çysh kanë qenë. Këta Allah azhën Kur'an e ka cek. E ka cek rastin atij personit i cili Zoti e ka marrë shpirtin edhe ka vdekur 100 vjet. E ka ngjall atë dhe gomarrin e tina. E ka cekur Allahu azza xal për ashabul kahf. Ashabul kahf, do të thonë që suratul kahf, do të thonë banorët e shpellës që kanë jetuar të vdekur 300 e disa vite, 300 vite. Allahu azza i ka ringjall. Ka cekur Allahu azza në Kur'an punën e Isës, që pej brekullive që Allahu azza ja ka dhënë që i kanë ngjall të vdekurit. Kitë këtu sani ka cek Allahu në Kur'an, ama bëni të bindën se asnjëherë mushrikët e Mekës, pavarësisht që janë munduar me zgjedh vegza edhe me atakue misionin edhe shpallën e pejgamberit, kur nuk ka kontestuar këtë gjëra. Se arabët edhe para islamit kanë qenë shumë të njohur me i transmetuar gjërat që kanë ndodhur gjatë historisë. Edhe i kanë ditë se kanë ndodhur këto raste, i kanë marrë si të mirëqenë edhe kur nuk i kanë testuar, edhe Allah azza xhel na i ka dhënë këto çështje edhe këto shembuj praktik këtë dynjë, që Allah azza ka ringjall këtë dynjë. Qof njerëzit, qof kafsh, qof zogj, qof dëmani përmes Isës të vdekur, domethënë banorët e shpellës e kështu me radhë, që më tregu se nëse Zoti ka mundësi me bën këtë dynjë, a nuk ka mundësi domethënë me bë në ahiret. Mirë po thash, autori i ka cekur këto çështje me ndërlidh me çatë që e ceka, se si duket kohën e tina, është përhap më të madhe çështja e mohimit të ringjalljes, edhe e sheh jo vetëm këtë libër, po edhe në për libra të tjerë, shpesh e trajton çështjen e ringjalljes ashtu siç i ka trajtuar çështjen e tauhidit, se thash mushrikët e Mekës problemin më të madh mas tauhidit e kanë pas, domethënë ringjalljen. E kur flasim për ringjalljen, kur kena folur për çka është feja jon, e kena marrë me shpjeguar domethënë kushtet e imanit të Islamit, të kushtet e Islamit e imanit janë anal të çështja e ditës fundit të kiametit të ringjalljes. E kena folur disa mesele që realisht domethënë njerëzit që shkon hadith vërtet pejgamberit së pasjetës në varreza, domethënë do të ringjallet kur fryhet në surr, do të kthehen trupat e tyre ashtu siç kanë qenë këtë botë, saç ka ardhur edhe këto majet e gishtrinjve që i kanë pas këtë botë, Allahu azza do t'i ringjall ashtu. E ka ardhur domethënë hadith vërtet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam se njeriu i parë që do të del prej varrit ka më qenë ai, e thotë Xhaj Musën, që është në gjallë ma herët, po nuk e di, thot, a është gjallë para meje, a është mjaftuar me atë që i ka ndodhur, domethënë në këtë dynja, kur i ka thonë Zotit mundësëm me pa Zotin. Allah azza i ka thonë nuk mundesh më pa, po shiko çat domethënë kodër, qofse ajo që ndron atër ki mundsi më pa. Allah azza e hiq hijabin, domethënë prej vetes, edhe domethënë e bën hije, plohen, domethënë atë kodër, atër i bjen të fikt, domethënë Musës, e që aty thot kur më ringjall, thot nuk e di ai ishte ringjall Musa para meje apo ishte mjaftuar ajo që i kishte ndodhur atina në këtë dunjë kur ka kërkuar me pa Allahun azza wa jall, do të ringjallen njerëzit të zbathur, të zhdeshur, bile ka on hadith vërtet që të ban pa sunet. Ashtu qysh domethënë kanë marrë në këtë botë. E ka on hadith vërtet pejgamberi se ka pyet Aisha radhiyallahu ta'ala anhu pejgamberin sa më ka thënë ja Rasulullah, as kanë më këshion tjetrina. Këto në jo ishe atë ditë ka me kom puna më nga zep, ka me pas njerës problemet më tjera, qysh po bëhet, qa po bëhet me ta, po shpëtojnë, nuk kom i ranë nërmen, një tjetërin me e pa, e tanë që të regon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se i pare që ku më vesh, ku me qenë Ibrahimi, e pas Ibrahimit, ku me qenë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, e tanë që të regon që qysh vjen dhe më thonë djeli për mbi kukët e njerëzve, a ju afruat njerëzve sa 1.000, e nuk e di, thot, ashtë 1.000, se 1.000 gjuhën arabe, thot një pjesë që përdoret me lysyt,
a 1 mil që është fjala distanca hapësinore. Mirë po ajo që dihet se njerëzit prej afërsisë së këtij dielli kanë më zhyt në përdjers. Dikush dhe i zakonve, e dikush dhe i të gjojt, e dikush dhe i në shok, dhe i të beli, e dikush dhe më thonë ko me orë dhe i të fyti, e dikon ko me dasht njerësa me fundos edhe me myt, dhe më thonë varësisht për veprave që i kanë bon këtë dunja, e këto kanë me orë disa njerëz që Allahu Azza wa Jall komi i shpëtu, jo gjithë njerëz kanë me pas këtë gazep, e më zhytë të njerëz, nga se ka në jetë kuranor, ju me nahshur l-muttaqine ila r-Rahmani wafda, atë ditë kena me i rinjall të devotshmit të Allahu Azza wa Jall, të nderuar të respektuar. Këta të devotshëm, ka në hadith vërtet pejgamberi se më ta 7 personat të cilët domethënë do të kanë me hije në hijen e arshit të Allahut Azza wa Jall, atë ditë kur nuk do të ketë hije përveç hijes së tina, e masandej kanë me ardhur njerëzit pe gazepet madh me shku te secili pejgamber, të domethënë e Ademi, e të Nuhi, e të Ibrahimi, e të Musa, e të Isa, me thonë shko lëpni te Allahu Azza wa Jall shefat veç mjanis llogaridhënia, e secili kanë me u tërheq pe kësajna, edhe secili prej tyre ka me përmend një mëkat që e ka bën këtë dunjë, përveç Isës që s'përmendet asnjë mëkat, vetëm se secili aludon te tjetri, kur vjen te Isa thot shkon te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shkon edhe bën sejdë në arshin e tina, e thot e madhrej Allahun Azza wa Jall me një madhrim që asot nuk e di, që Allahu Azza wa Jall do të ma çelë, do të ma mëson atë ditë, e mas një kohë i thot Allahu Azza wa Jall, o Muhammed, ngrete kokën, lyp se ka të më të dhonë, fal se ku më të dëgju fjala, edhe bë shefat se do më thonë ku më të pranu shefati jëtë. E si argument këtyne gjërave i ka cekur autori, minha khalaqnakum, wa fiha nu'idukum, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, prej tokës ju kemi krijuar, në tokë kemi ju kthy, edhe prej sajna kena mju nxjerr. Prej tokës nuk e ka fjallën për secilin njeri, e ka fjallën babën e njerëzimit, Ademin alayhi salatu wassalam, ata ka krijuar prej dheut, nga se ka ardhur në ajetin tjetër inna mathal Isa inda Allahi ka mathali Adam, shembulli e Isës ose shembulli i Ademit. Khalaqahu min turab, e ka krijuar domethënë prej dheut, dheu masandena është bë lloç, e që ky lloçi domethënë është që anan ka ngjyra e zezë, e masanej ka ardhur që domethënë është hameun mesnun, disa kanë thonë është lloç i lmojshëm, disa kanë thonë lloç i cili domethënë ka formë, disa kanë thonë lloç që ka erë, e masojna që ky lloçi ku me kon lloç që është që të kapet domethënë për dorë, e masandej ka thonë që ky lloç ku mu është formësue domethënë Ademi, edhe është terë ai lloç, bile para se më arë shpirti, para se më dhon shpirti Ademit, ka në për hadithe se realisht domethënë Allah kur e ka krijuar Ademin prej tokës edhe prej lloçit e saj, edhe i ka dhënë formë, edhe ka ngrije, para se më dha shpirti thot shejtani, domethënë është sill për rrethina, edhe ka dhe ka kthyer se çka është kjo krijesë që po e krijoi ka Allahu Azza wa Jall. Pra thjesht pejçësojna kem fillimin njerëzimi, e masandej dihet që qysh shëmohet njerëzimi, mirë po për me tregu këtë fakt se kemë për ardhin gjithë për njerëzimi, për i tokës, po thuja gjithë elementet që janë tokë, janë trup njeriu, që me tregu që aty e kemë bazën, që aty kena mu kthy, pejsojna kena morin gjallë me dalë për Allahu Azza wa Jall, edhe me dhonë llogaridhënie, e llogaridhënia është dy forma, është llogaridhënie prezentim, edhe është llogaridhënie me të marrë pyetje. Para është e lehtë, Allahu Azza wa Jall merr dikon, ja prezanton mëkatet, ja kujton edhe ato që si i ka harruar spedin, e i thot a ke bë filan mëkatin, filan ditën, filan venin, ai thot po, e thot a ke bë filan mëkatin, filan ditën, thot po, a ke bë filan mëkatin, filan ditën, po, e thot ti kum mbulu në dunjë, e po ti fali, domethënë sot faktikisht vetëm me prezantim, e këtë ka cekur ajetu e kuranor, domethënë fesaufa yuhasabu hisaban yasira, domethënë i tili do të llogaritet me një llogaritje të lehtë. E lehtë në krahasim me këtë dytën, se e ke pa njeriu kur dhe ka një njeri që
e ka dert edhe e nderon e respekton, mja dita i mëkatet hiç mirë si vjen, ose mja përmen, edhe nëse hiç kurfar dënimi s'mund me marr prej tina, veç një njeri që ky e respekton, mja ditë mëkatet a këtina, edhe mja përmen kish mjaftu. Para mendo ti, Allah xhel ku më të marr, me të afru, me të kallëzue ke baj robjen, filan mëkatin, realisht kjo do të mjafton turp edhe marrë me të ardhë që Allahu azhjel dhe më thonë po i din mëkatet që i kena bo, dhe më thonë mirë po, kjo është e lehtë krahasim me dytën. E për atë ka orë në hadith vërtet pejgamberit sasem se e ka pas zakon pejgamberit sasem me thonë Allahumma hasibni hisaben yasira, o Zot, kur të merr llogari, merr llogari të lehtë, vetëm që të prezentimin e jo këtë dytën që faktikisht me të marrë në pyetje, edhe kush merr në pyetje mas andej aty mund nuk ka shpëtim. Nga se ka ardhur kështu të vërtet hadith vërtet pejgamberit sasem që ai merr në pyetje ai nuk ka shpëtim. E Aisha kur e ka dëgjuar këtë hadith kush merr në pyetje nuk ka shpëtim, i ka thonë fesawfa yuhasabu hisaban yasira, Allahu po thot kanë llogarit të dhënie të lehtë. Ka thonë ajo është kjo jetë që po argumenton për të nuk është për qëllim keq apo mendon ti. Ajo është ajo pjesa e parë prezantimi. Unë jam të fol për diçka tjetër, jam të fol për llogarit dhënie nga sa i cili merret llogarit dhënie i tillë është shkatruar edhe ku mu dënu. E si shembull e keni rastin aty në hadithin e Abu Hurairës, kjo e dyta që nuk është më veç prezantim mirë po llogarit dhënie, ka ardhur në hadith vërtet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ata tre persona me të cilët domethën kombëndez zjarri i xhenemit, ka ardhur ai personi i cili është trim, ai personi i cili është bujar, edhe ai personi i cili ka dije dhe ka lexuar Kur'anin. Tret kanë bërë vepra të mira. Njëri domethën u kon trim ka luftu, njëri u kon dordhëns e xhumert, tjetri domon ka lexuar Kur'anin e ka mësuar dijen, gjithë ama kur kanë ardhur te Allahu azhjal, edhe e kanë nisë me i marrën pyetje, secili ka menduar që ato bëve vepra të mirë, mirë po Allahu i ka thonë ti të parët ke luftuar me të thonë që je trim, këti dytit i ka thonë ke dhonë me të thonë se je bujar, e dorshlir, këti i ka thonë ke lexuar Kur'an me të thonë se je dietar, e lexuese mirë, edhe faktikisht i llogarit edhe i dënon se ju ka munguar sinqeriteti në vepra, Allahu azhjal mos na boft domethënë prej tyre. Masandejna është çështja e mizanit, domethënë me qitë në peshore madhe sa dhe qitë e tokën me qinë to kishë më matë, peshore e cila matë me precizitet shumë të madhë, e aty njerëzit masandej janë domethënë tri lloje, lloji i parë i cili të mirat janë mbolojnë, janë mujnë të këqijave, lloji i dytë është ata që të këqijat janë mujnë të mirave, edhe lloji i tretë është ata që faktikisht janë domethënë baraz, as nuk janë mujnë të mirave të këqijave, as të këqijat të mirave, e këta janë ashabul a'raf, ata të cilët janë mujnë të mirat të këqijat, edhe nëse vetëm për një është në pyetje, për një të mirë, ja mund të këqija me lejen e Allahut azhjal ke shpëtuar, ai i cili unë Zot të këqijat ja mund të mirave, edhe nëse është një keqe, je ekspozum ndaj dënimit të Allahut azhjal. Nëse je pa besimtar, domethënë atëherë ti e pat puna jote. Nëse je besimtar, mëkatar, Allahu azhjal ka mundësi të dënon, dënimi jot është i përkohshëm, mirë po edhe ka mundësi ta fal për shkak të rahmetit tina, për shkak të ndërmjetësimit, e ata të cilët janë mes, edhe thjesht as nuk janë mujt të mira të këqijave, as këqija të mirave, janë ashabul araf, që janë në një nalësi mes xhenetit dhe xhehenamit, edhe i shohin edhe xhenetlit, edhe xhehenemlit, edhe s'pedin dhe më thonë se çfarë përfundimi kanë. Allahu azhjal në boft prej grupit të parë, e masandena dhe më thonë hyrja në xhenet përmes kalimit dhe monturës siratit, se fillojmë është xhehenami, e përmi xhehenam është sirati, e përmi ta do të me kaluë për me shku në xhenet, e aty dhe më thonë ka ardhë që sirati është maj dhe më thonë hollë se shpata, e maj hollë se qimja, e dikush ku me pas dritë plot, e dikush ma të vogël, e dikush heribën dritë sa gishta e madhe komes, e heri shukët, e disa kalojnë shumë shpejt, si vetetima, dikush si me konkali, dikush të zvarrite, dikush ata grepa thënë e kapin e gjujnë në xhehenem. Allahu azhjal në baft me kaluë me faqet bardh, e shpejt, e me dritë, e me kalu në xhenet, e mas xhenetit
Masandejna nuk përfundojnë begatit për besimtaren, masandejna është çështja që ka jetë pa vdekje, se ka në hadith vërtet pejgamberi s.a.s. Aty merret vdekja edhe sillet në formën e një kurbanit, edhe prehet edhe i thuhet banorët e xhenetit, o xhenetli, jetë dhe mon nuk ka vdekje, o xhenemli, jetë dhe mon nuk ka vdekje, edhe kështu ka me qenë për gjithmonë, ndërsa begatia tjetër për besimtarët është që kanë me pa Allahun azza xal ashtu siç është në realitetin e tina. Lutem Allahun azza xal që na bën prej atyre që shpëtojmë gjithë këtyre llahtarive të ditës së gjykimit, e na shton të sigurt në xhenet. E lutem Allahun azza xal që të shohim fytyrën e tij të bukur. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad.